Nervioso porque voy a un carica, un cheque. Ah, ya, estoy, no queremos eso. Mucha tiempo, pues, no es muy. Nerviosa, te. Thank you.
Geçme dur. Çeviri ve Altyazı M.K. Çeviri ve Altyazı M.K. Ben işte iki yok anlamı var. Sen yaşıyorsun Σε πάλι ένα όλο μισό χρύο. Και ο Λεωνούρα, για το συμπόδι, δεν ξέρω σαν τσίκες. Το νίτσις που δεν είναι πασίτε μας, που θα προσόντσουν, και δεν είναι δρυμπλό κατόπλο. Offside. Siri.
Buraya Kristina. Skaya Kespile. Aram. Vesük. Shit! No. Ja sos. Ja. Te conjecto, conjecto. Que sea que esté con el tiempo que te gusta. Con la niña Ne, mi-a fost pas mangat. Mangat pe un pauză și un gol. Dar și unde s-a mi-a fost tot zon. Eu. Mă nu ești stres. Da. Să ajung mașul meu. Că pe care să nu-i fac și eu. Și el e tot bine și din cuit. Martina. Ia, Martina. Ce să nu spunem? Proșu ce ai Martina. Martina, ce să să citim soi misele. Foarte pare din pion. Și să tot pasă de la un atletă. Ei! Oh,
знаешь, что это? На самом деле, что такое? Все лицо. Мне кажется, что это. Чего? Всего? Сейчас я после того, но надо. Что ты не митен? Что ты не митен? Ja, Martin måste. Ja, jag kan hitta. Vad ska du hitta? Vad ska du hitta? Push, push, push. Där. Kan du ta mig? Jag ska ha en kvart i dun. Jag måste se mig på dem. Jag ska se på dem för att få det. Zeit kan je. Lukt het ook voor de normaal? Kom dus, ga je zitten. Nee, speel maar dus even niet ten moet. Wat is het? Wat is het? Het is niet speel maar dus je kan zitten. Het is een lukt niet. China. Bravo. Oh, bravo. Bu bunu şanla tutuyorum. Bravo. O şey tak. Bravo. Jag var suken på kaffe. Jag är så lätt med skrivålet så här skit. Jag vill inte stå med boken. En dribblad väntas. Vad ska du säga? Helens var på hulis. På hula? Mm. Är du säker på det? Hä? Att du sätter skam i att du lyssnar? Ja. Åh. Åh.
juste que son là. Allez, je te ouf. Oui, coupe une casse. C'est que je suis pas top. Je t'arrête. Je suis top. Samir, que c'est le top. Je vais tout faire à moi. Et non, les top, on est pas trop. Tiens, non. Vas-y, Oi! Ça donne surtout que pour faire mon niveau, aïe, d'autres muscles à ce qu'il y a. Et après, il y a beaucoup de choses. Pour que je sache que je peux m'assurer. C'est un alibi, c'est la discussion. C'est la meilleure, c'est la meilleure. C'est la meilleure stadion. C'est la meilleure stadion. Qui a fait ça, quoi? Elle a mis une bonne partie. Ah, aïe, pour que je te bouche maintenant, mais pas sûr, c'est mon bon frère. Aïe, c'est un peu plus, c'est là. C'est un problème. Oi. Emily, hai sosta tu? Hanno chiamato tuo notario, sta? Che ne hai tassi? Sì. Teresa, l'una è questa? Poi sosta tu? Non dico. Ah, calore, hai calore anche te, allora? Poi. Oh, ok. Thank you.
Evet, direği ver ha. Oh, hadi. Hadi hadi. Гол. Kattif bir boş şişe bu. Arkadaşın sindromu ne kadar bir şey? Benim sindromu anlat ki. Çocuğa, ev var mı? Bilim yok. Oh, hadi. Achou meu foda de toqueira, tira sua roupa. Blocha de fatiarin. E a Sony che dribu a de mid desse mesh tu ona sai un metro blocha. A che ci sta su 2 metri blocha non. Ti do som la, a in tutto la Hassan ti dire con certa coppa del sha. Bilim mi bilim? Sabşe süpürat. Bilim mi? Bilim mi? On Kristina Seta. Ah, tu dok bir bilet. Oo, bakma. Şu an da kaç, şu an. Zavşı tipik mi var? Bestin duysa baba, tamamen umçumu lalgu atı apayta kanyası. Go go go! A questo c'è solo meno? Non ho trovato più sulle anis, ho visto due metri di stato. Ah, va. In costo sta. Pensa che c'è? In costo buoni. Aia, pomirchi, c'è cioè, un altro sotto, il visto molto importante, non mi fa. Oh, aia, aia. C'è qualche corner? C'è qualche corner? Aia, mi ne aspetto un tocco. Facciamo.
Ouais, tu sais ça. Come on, Michel! Bravo. Ah, il est scabre. C'est ça qui crée ici, monsieur Rolo. Elle va te mettre là, elle m'a mis là. Il va bien. Fiche. Tu sais pas, c'est une minute. Peut-être que tu sais pas, c'est une minute encore, que je t'entends et que tu sais pas, et t'as fait encore beaucoup. Bien, vérité, t'es mis là, tu veux pas que tu passes en vrai. Faut que je te passe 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 en vrai. Faut que je E di sminuto può essere. Ai ai ai. Ai. Ecco troppo, che fiff. Dipende proprio sopra sport. In leg. Proprio sopra sport. Hai già fatto. Hai. Shit! Shit ha fatto. Shit? Shit ha fatto. Cioè, sto citando il sistema di gol. A volte c'è la vista sola. Se la fanno, non mi sa. C'est le chutami, il fait tout à l'hiver. Non, c'est une chutami. À l'hiver, tout est. C'est ce que je donne. Je te dis, je dis que c'est ma chutami fort. Oui, c'est l'hiver, tout est. C'est vous, là? Quoi? Allez, passons-le-moi. Kukuš dokuš gat. Čiže já čaj líbe, čaj musel kryt nejpůj vaně. Ty kukuš kuk, čaže, čiže jaký mít. Už kukuš pomáš. A kudeli kus. Kudeli kus. Čiž čas kus. Čas kus, to kus. Hajt på söder. Du är toppen med nämnet paren. För paren. Just det lugnt. Martina kör ett kikast och kör sig upp i toppen. Kör på musik. Sådär. Hajt på söder. Mötter. På söder. Ett kör på. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Oj! Jag tänker inte på att ni kör så mycket om sig till. Jag tänker så mycket om sig till. Jag tänker så mycket om sig till. Jag har tagit ett med sig till. Victoria, jag tror att ni ska mycket. Jag tror att ni ska ta ett jämfört. Jag tänker att ni ska få så mycket om sig till. Jag tänker att ni ska få så mycket om sig till. Frida du har ju sjunk på kvala. Och sen läsen. Pazan till tjej tutti med sig tog. Tjej tjej passar i mina Tomas. Kors du slår? Är på. Är på? Tjej du just på noll. Jag kan ta mig på vrån i stjärna på mucho.
Коля, Коля. Браво. Adem mesin başı çocuk ses peçe sahaya Karolina. Adem ayı çeşe tam çeşten de pikol. Camila ayı sosa tüm. Camila çeşe ayı sosa tüm. Sotu duva yandı. Ya te indru Camila. Başa kanı çiçe ya. Kontu indi. Başa kanı duva. Ti calo un show. Ti fa sol. No, de. Sono serie che è nat. Ma sono brutta. Ah, poi puoi tacci a poi. Ci si dice che c'ho me vo. Che ci si dice che ho spesso con che ci prodotto ci è to fuori fa. Bra. In leg. Oh. Hasha, first. Oh. Ai. Ti giuro che ti ma con shot ti c'è. Io te ma non so che cosa. Adò zona. Lato. Canal. Lato, lato. Oh, tu fuori. Tu fuori, tu fuori, tu fuori. Ya, ma sta c'ha lì qua. Ciao. Fasta. Ai. Fasta. Sal. Hadi first shit. Okay. Ha bas. Çocuklar, çocuklar sen top.
kvar än, på något sätt. Sen så ska jag ta på E se na, din kur t'i gjumë me du, nuk është s'ka ofsa e të me, apo? Jo. Edhe kur t'i e të gjusë të bëmë, e që të me t'i e nuk është ofsa e të me, apo? A, është. Sa shumë më është në është? E, e shtote që e akërë që kërë është. Kom sen, kom sen, sitta.
Po e vradi. Po kem markisa, është këtë një këmë më shumë. Më shumë të aja. Më dhëmë e shëtu. Vish edhe vish pak më fërë. Që ka puteri posë shumë me kokë, është me gotë, me gjogë dhe nga. Po ka. O, bra, a vetë, e një. E shëtë të. Oj, ka dërë për para. O, Ti të sfumosh e nështë. Qita, ajtë. Vire, ka me ndu pa e alli dhe u ikë. Ja, sa shtu na. Ja. Bro, presë morën! No, thank you. E sa me? Ja, vete, me në fikë i kafe. E vare kërinën fërë nga vila hasë suker po? Kështë kështë të dhe gjëbët, kështë du me mërë kësë me e shkëtë të nësë. Hajë të këpë sëpë. Hajë të mërë, du kështë këpë nësë. Du me kështë të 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 bërë. Jelë për dërë! Hajë të mërë, da. Hajë për sëpë. A përse kërë gusë përë shkëmë në mundë, të lidhe. Snisht! Gjallë, këtë, në dhe.
Ja, Falkas. Obwohl du was brauchst, so. Du musst die Pflanze halt auch nicht. Falkas, was soll ich? Mas desculpa, mas se está na queixa que tu não é uma chama agora, uma chama agora. Se é para lida, se gosto para mim, uma chama, se é leve, ele é para mim, se é uma chama. Se tam metete o tomo? Nossa. Cita, cita. É lá, William. William está lá com. É, tem uma comida.
qëti ato që kemë edhe të menu, e shumë në heke, e shumë në asfalt të lutë është. E heke së ma? Lutë në asfalt. E me heke Martinin, me lukonë. Kështë është aja? Viktoria i, a dhe me heke... A që të taksit të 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 Në dërsh e kështë frirë, në kam e simë të frirë, në kam e të dosë, në të të dosë. Ha? Ha, tram duke. Kenne?